Të nderuar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në Argument. Edhe kësaj radhe do të flasim për krizën politike në vend. Maqedonia ka hyrë tashmë në një fazë të re të zhvillimeve politike, por çfarë realisht nënkupton kjo fazë? A do thotë kjo fillimi i fundit të zgjidhjes së krizës politike apo thellimit akoma më të madh të saj në periudhën në vijim? Si do dalim nga kjo situatë apo nga ky qorsokak, cila është zgjidhja pra, çfarë qeveri e nevojitet vendit, a i nevojitet qeveri ekspertësh, apo qeveri e koalicionit të zgjeruar. Sa qeveria aktuale mund t'i qoj proceset për para, t'i realizoj dhe t'i zbatoj të gjitha reformat e kërkuara, si në raportin e pribes, ashtu edhe në marveshjen e përzhinës, me qëllim që të dilet nga kjo krize thellë politike dhe të formohet kushte për zgjedhje kredibile të pranueshme për të gjithë garuesit kur do qoftë që të mbahen zgjedhjet. Javën e kaluar patëm vizita të shumta nga ana e zyrtarëve ndërkombëtar, qofshin ato nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Bashkësia Evropiane. Mesazhet ishin shumë të qarta dhe në një vijë, pra kërkojmë vepra dhe jo fjalë boshe. Të mos pengohet puna e prokurorisë speciale. Të tërhiqet vendimi të rësisht i abolimit nga ana e presidentit, si dhe të ndahet interesi i shtetit nga interesi partijak. Por sa në fakt Maqedonia ka kapacitet që të realizoj të gjitha këto reforma të nevojshme, sa i nevojitet vendit zgjidhja apo epilog juridik, apo i epilog politik. Do të flasim gjithashtu në këtë debat edhe për iniciativën e fundit të Bashkimit Demokratik për Integrim, për t'i ulur katër liderët e katër partive politike në një tryes të përbashkët, për të harmonizuar qëndrimet lidhur me miratimin e ligjeve të cilët duhet të ndodhin në ditët në vazhdim në kuvendin republikan, ligje këto që si pas BDI-s janë kruciale për zgjidhjen e krizës politike në vend dhe që burojnë nga marveshja e përzhinës. Gjitha këtyre çështjeve do të mundohemi që t'ju japim sonte përgjigje me tëftuarit e mi dhe tuaj sonte në Argument, me zotin Mersim Maksuti, profesori së drejtës kushtetuese. Mirë mbrëma, zotin Maksuti, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma. Ibrahim Mehmeti, analist, mirë mbrëma, zoti Ibrahim, mirë se keni ardhur. Mirë mbrëma. Dhe Xhelal Neziri, gjithashtu analist, mirë mbrëma, Xhelal, mirë se keni ardhur. Zoti Mehmeti, do të filloja me ju, është një moment më i ri që sigurisht duhet komentuar, është intervista e presidentit Ivanov edhe nësot për gazetën gjermane prestigjoze Frankfurter Allgemeine Zeitung, ku mes tjera shë i avëndon gishtin prokurorisë speciale publike si fajtori kryesor për krizën politike në vend, duke thënë se shkaktari krizës politike në vend është pikërisht prokuroria speciale, sepse ajo punon në mënyrë selektive dhe merret me hetimin e rasteve të cilët kanë bëjmë vetëm me VMRO, DPMN-n dhe jo me partitë tjera politike. Dhe i pyetur nga gazeta nëse i jepet mundësia për një edhe për një abolim të sërishëm, si do të vepronte, ai është përgjigjur shumë shkurt se po, do të vepronte një lloj, sikur që ka vepruar më herët, sepse sipas Ivanovit, kjo është në interes të shtetit dhe të gjithë qytetarëve. Dhe në këtë situatë në të cilën gjendet tash Maqedonia, në një shoqëri të polarizuar, parti politike me qëndrime shumë të polarizuara pra, sa kontribuojnë prononcimet e këtilla, sidomos në këtë situatë kur të gjithë tentojnë që të tërhiqet abolimi dhe prokuroria speciale të vazhdon punën e saj. Sigurisht se një deklaratë e këtill nga një personalitet, dhe pa një funksionar aq i lart, sigurisht se ka peshën e vet, por në këtë rast për fat të keq mendoj se është negative. Për arsye se të gjithë ata që seriozisht e përcjellin punën e kësaj prokurorie, po jo vetëm prokurorisë, po të gjitha asaj që ndodhë rreth implementimit të marveshjes së përzhinës, se kanë të qartë se roli kësaj i këti institucioni është që ta zgjidh krizën dhe jo që aje komplikon. Nga në tjetër, mendoj se kryetarin Ivanov askush nuk e merr atë seriozisht, aq më pak gjermanët, kur e dim se Gjermania është e kyçur drejt për drejti në zgjidhjen e kësaj krize, në përmjet diplomatë të saj, Heindel, dhe jam i bindur se
Republiku Gjerman e ka shumë të qartë se çka ndodh në Maqedoni dhe cili është roli i kryetarit Ivanov, se sa ai ka të drejtë morale që të flasë në këtë mënyrë për një institucion i cili as që ka pas shans të dëshmoj se është i njanshëm apo jo, për arsye se që në fillim u pengua pikrish nga vetë kryetari me vendimin e tij për abolicion, vendim të cilin e kontestuan edhe vetë partia e cila e propozoi atë për kryetarin, më thënë baza e tij, dhe mendoj se është e tepër të mendohet që kjo mund të ketë ndonjë jehon dhe të pranohet si një argument, pa marrë parasysh se është fjale për një qëndrim i cili vjen nga kryetari i shtetit. Thjesht për faktin se mendoj që tani të gjithë e kanë të qartë se ky kryetar nuk është serioz në atë që flet dhe në atë që ndërmerr. Dhe kjo që e ka thënë në fund se do të kishte përsëritur të njëjtën vepër, mendoj se flet për absurditetin e botëkuptimeve, qëndrimeve të tij, dhe shpresoj se kjo do të qartësohet jo nga anë e tij, por nga pjesëmarrësit e tjerë në këtë proces. Xhelal, çfarë mendoni ju për këtë deklaratë Ivanovit? Unë nuk besoj se dikush ka mund të parashohë se Maqedonia do të ketë një president të tillë. Të kaluarën kemi pasur president shteti që sa do kudo në situata më dramatike për vendin kanë luajtur një rol të themi kështu më konstruktiv në suazat të rrethanave të kontekstit kohor të caktuar. Ivanovi nuk besoj se do ta bënte atë që e bën Ivanovi, nuk besoj se do ta bënte një militant më i flaktë i Vëmërodë Fëmanes, pra të sakrifikoj jo vetëm karrierën e tij politike, të bastardoj postin president shteti deri në këtë formë, pra mund ta bëj vetëm një të themi kamikaz politik, siç është rasti i Ivanovit. Ky president pra bëri këtë shkelje, bëri këtë precedent, vetëm me qëllim që të mbrojë disa persona që ishin të tanguar ose janë në hetime nga ana prokurorisë speciale. Dhe kjo është e pafashme për presidentin, pasi presidenti është ai gardiani i kushtetutës Maqedonisë. Pra kushtetuta e Maqedonisë si kushtetut e çdo vendi tjetër botës duhet të garantojë liri, drejtësi për të gjithë njësoj. Pra ai është roja e parë e asaj kushtetute, kudo në botë është kështu, mirë po në Maqedoni pra kemi mbas kushtetutës njerëz të barabartë dhe kemi disa njerëz që janë pak më të barabartë se tjerë. Pra ata njerëz të partisë së Ivanovit duket se janë më shumë të barabartë se sa qytetarët qirt Maqedonisë, cilët për vjedhjen e 20 qebapave përfundojnë në burg, ose për shqitjen e marullave në tregun e gjelbër të marin në gjoba e kështu me ratë, nërko që njerëzit që kanë fituar në mënyra të dyshimta miliona euro, që dyshohet se kanë keq përdorur para publike, pra para tona si taksa paguës, ato falen nga presidenti. Unë nuk e di cili ka qenë qëllimi i kësaj gazete që të intervistoj një president të devalvuar si Ivanovi, mi po me siguri kanë dashur që të nxjerrin ndë një atrakcion gazetaresk që do të shite në tregun e tyre, dhe besoj se e kanë gjetur të Ivanovi me përgjigjet absurde që i ka dhënë. Zoti Maksuti, në aspektin juridik pra u trumbetua dhe u vlerësua se vendimi i presidentit ishte jo kushtetues. Pra, u solli një vendim nga ana e gjykatës kushtetuese për abolim, bazuar në një nen inekzistent, pra nenin 11. Dhe tani, në këto momente, kur presidenti le të themi po trumbeton se nëse i jepet mundësia mund të abolon sërish, sa këto dëme në aspektin juridik me këto vendime të këtilla mund të evitohen, a ka liq në kushtetut i cili mund të evitoj vendime të cilët janë sjellur në ligjen inekzistente? Shqipni, tash kjo edhe në aspektin juridik ka qenë një problem shumë i madh, me vetë faktin se tashmë gjithë situata ka dal nga aspekti juridik, kretësisht më tash më vështrohet
në një kuptim tjetër, do them, në Maqedoni, në kuptimin, me gjitha tashmë është kritikisht shtruar politikës, në një rast se si do veprohet në këtë qytet edhe në aspektin institucional të veprimit të këtyre institucioneve, pra në Maqedoni, kryesisht më të rëndësishme parlament, qeveri, president, sepse këta janë qendrat e vendosjes politike që ushtrohet pushteti në një vend. Me vetë faktin që një fakt, gabimet më të mëdha në këtë qyteti ka bërë gjykata kushtetuese si institucioni cili ruan arbitraritetin me disë kushteteve, pra si institucioni cili nuk lejon asin nga institucionet të ngrinë bë institucionet tjera dhe në fund të pësojnë qytetarët, pra dhunohet liria qytetarëve të një vendi. Dhe mbi gjitha për këtë është ngritë gjykata ushtetuese që të mbrojë demokracinë dhe të mbrojë të drejtat e qytetarëve nga kushdo që i vjen arbitrarizëm, i cili do të qofë pushtetin që ngrihet mbi pushtetet e tjera. Pra gjykata ushtetuese e solli Maqedoninë në këtë krizë të thellë politike, kushtetuese, juridike në të cilën ndodhemi. Dhe tash është edhe shumë vështirë se si do të gjendet, si çfarë kahje do të marrë, çfarë dimensioni juridik duhet të marrë kjo çështje. Para kujt duhet përgjigjet gjykata kushtetuese për këto veprime të këtilla? Që ligji mbi abolimin që jep të drejtë presidentit ai ushkel nga presidenti në fillim për arsye se ligji nuk parashet drejtë absolute të presidentit, falin këtë drejtë e kanë pas perandorët më përët, mbretrit absolut, qeverisjet absolute të shteteve. Sot, kur kemi parlament, kur kemi gjykata, kur kemi prokurori, kjo e drejtë është kufizuar. Njërë simbolike, do them, mund të ushtruaj presidentin, njërë të veçanta, rastet konkrete, thot ligji, jo, njërë ka që masovike ta ke që përdori presidenti, si që falin për 56 kryer të dyshuarën, të kryer së veprave penale. Pra ndashim ne, edhe ligjit cili nuk miratun parlament gjë për gjithë, mund të them se edhe kjo paraqet një ligj antikushtetues, në fakt faktin se parashea që një dispozit të re, cila dispozit më herët nuk ka qenë, pra e drejta që presidentit të tërheqë abolimi nuk ka qenë e para pa më herët me ligjin mbi faljet, pra ndaj edhe vetë mënyra se ju shtuat është një dispozit ligjit të drejtën e presidentit të mund të fali kryes të veprave, do me thonë, penale, para që të edhe kjo një shkelje ligjore, do me thonë, vetë cilja e ndryshimeve që u bënë, edhe kjo është një shkelje e radhës që i bëhet, do me thonë. Si do të evitohen këtë gjitha këto shkelje? Problemi është shumë i rëndësishëm, do me thonë, gjithë që si, kjo është problemi numër një, me që tashmo nuk funksionan ligji, nuk funksionan kushtetuta, nuk funksionuan institucionet, kuptimin e mirëfillt, se si duhet funksionojë ligji dhe si duhet të zbatohet ligji. Pra ndaj, unë do të them që tash më kam betë që është kritikisht politike. Pra tash duhet të mblidhen forcat politike më të rëndësishme, pra pa më dyshje forcat partit më të rëndësishme politike, ti tullën në tryezën e bisedim në njërën më të qasën në njërën më serioze që përfundimisht të ju zhidhës e krizës politike të këti vendi. Dhe për fatë keqë kjo deri tashmë u dëshmu se pa mbështetjen, pa ndihmën, pa ndërhyrjen do të them, të faktorin ndërkombëtar, kjo zgjidhje, kjo kompromis politik zorë se mund të arrijet. Prandaj, unë pa më dyshje presë që bashkësia ndërkombëtare të qaset njërë më serioze, të kthehet, të rikthehet njërë më serioze pra ndërhyrjes që duhet të bëjnë në kështet për të ofru zgjidhjen politike sa më të shpejtë, sepse situata mund dali kretësish nga kontrola dhe mund merë kahjet pa dëshirushme që askush nuk ta dëshiron të në këtë qytetë. Kjo për momentin, pastaj do të shohim se që. Zoti Mehmeti, pra profesor Maksuti po thotë që për momentin është i nevojshëm epilog politik, para ati juridik pra. Me gjitha to, miratimi i ligjit për falje të pjesërishme, le të themi jepet një mundësi presidenti që na fat 30 ditëve të gjithë politikanët që janë në listën e të aboluarve të mund të kërkojnë që të tërhiqet falja nga ana e presidentit. Po çfarë nëse nuk ndodh një gjë e tillë? Si pika e parë. Dhe e dyta, largimi i ministrave të LSDM-s nga qeveria dhe kthimi i qeverisë politike. Çfarë nën kupton kjo? A jemi duke shkuar drejt një zgjidhje, fundi i fillimit të zgjidhjes, apo drejt thellimit të krizës akoma më të madhe? Shumë, në fakt, pyetje shumë komplekse, edhe pse mund të duket e thjeshtë,
Para si gjithash, mua më duket se problemi kryesor qëndron në atë se nuk ka gatishmëri nga asnjë të subjekte. Nuk ekziston sinqeritet në dëshirën për të kontribuar në zgjidhjen e problemit. Dhe unë këtu nuk shoh se cila do parti është e gatshme të themi të sakrifikoj një pjesë të rejtingut të saj, ose një pjesë të ndoshta edhe popularitetit të përkrasit të saj, për hirë të hapave të cilat do të ishin të domosdoshëm për zgjidhjen e problemit. Dhe gjithë këtë vit, prej majit vit kalum deri tani, unë vetëm shoh se zhvillohen lojra të ndryshme. Dhe me thanë, sidomos këto dy partit kryesore, që janë lojtare kryesore në fakt, tërkohan tërheqin hapa për teza me të cilat përpichen që ta mundin tjetërin dhe jo që ta zgjidhin problemin. A duhet ta dim nga praktika ndërkombëtare se kur janë të kyçur mediator, ndërmjetësues, si në rastin ton, aty nuk lejohet fitusi. Dhe thënë aty duhet të gjindet një zgjidhje e përbashkët. Dhe kjo është problemi kryesor. Dhe prandaj ne shohim gjitha këto, të themi, hapa befasuse ose ngjarje befasuse, kthimi i procesit, dhe mendoj se këtu qëndron përgjigje e kësaj dileme, e cila thotë se ndërmjetësuesi ndërkombëtar dëshirojnë të gjejnë zgjidhje e cila do ta kënaqë, të themi, zgjidhjen e problemit dhe jo njënën ose tjetërën parë. Tash kuptohet se ne mund të flasim për gabimet, kush ku ka bërë gabim dhe si erdhëm deri në këtë gjendje që pas një viti, do të them, faktikisht gjendemi atje ku ishim para një viti dhe unë nuk shoh këtu ndonjë subjekt. Tash ndoshta mund t'i veçojmë pakës partisë shqiptare edhe pse ndoshta nuk tingëllon shumë e popularizume, sepse tani të gjithë jemi të prirë të jemi opozitar, po mendoj se partisë shqiptare në përgjithsi kanë të regu një shkallë pak më të lartë të vedijes ose të bursthetësis të them në këtë proces. Mirë po, kure dim se fjallën kryesore dhe qoftë në parlament, po edhe në realitet e kanë partit, dy partit maqedonase, të cilat asë nuk bisedojnë dhe përzit. Dhe me thane dhe kur janë në tavolin, dëkush fletë, sikur që ishte të themi në Rambuje, kur ishte, po kishim, atëherë ishte fjallë për dy palë në luftim. Këtu kemi të bëjmë për dy partit të cilat gjendeshin në koalicion në fakt, sepse ministrat e LSDM-s gjendeshin në qeverinë e udhëhequr nga Vëmëro Depomane dhe kuptohet se tani me tërheqjen e tyre ministrave krijohet situatë e re, po megjithatë mendoj se për këtë do të ketë përsëri një iniciativë të re nga faktori ndërkombëtar, ndoshta duhet të ketë edhe iniciativë që do të vitë nga ne, nga opinioni, mirë po tani për tani mendoj se nuk ka një forcë cila mund të bëjë një shpërthim nga kjo blokadë e cila është rënjosur thellë dhe do të bisedojmë më vonë sa e kuptova për çështjet e dalës nga kjo krizë, po mendoj se ta them kështu thjesht, problemi është se nuk ka dëshirë të askush, por vetëm taktizim se si të përfitohet nga kjo krizë, jo se si të zgjidhet kriza. Nuk ka vullnet politik për zgjidhje, po vetëm për taktizime. Xhelal, iniciativa e fundit e BDI-s deri në gjykatën kushtetuese, dhe cila u pranua vetëm si iniciativë nga ana e gjykatës. Nesër duhet të mirret vendimi apo verdikti për kushtetueshmërinë e asaj iniciative. Megjithatë, kuvendi filloi me punë, deputetët votuan ligjet, të cilat i votuan, për opozitën ishin të papranueshme, ato bojkotuan pra seancën në kuvend, sepse si pas opozitës gjithmonë, këto janë interesat të partive politike në pushtet, por jo dhe interesat të shtetit. Si do të kështë komentuar të gjithë këtë zhvillim në kuvend? Sa është në të mirë të zgjidhjes së krizës, apo jo?
Unë mendoj se kemi, atë që e tha dhe Ibrahimi, kemi një këthim në pikën zero, atë që filloj një vit më parë. Kriza nuk ka dy rrugë që si mund të zgjidhet. Pra rruga e parë është me marrëveshje politike, ku do të kishim një kompromis pranueshëm nga gjitha palët. Pra nuk do të ishte as nuk do të ngadhnjente as ideja, koncepti dhe sotë më, se as i vëmëros, si dy forcët që të përplasen dhe me tyre. Dhe rruga e tjetër pra është rruga në përmjet rrugës. Pra, një revolucion i cili do të detyronte qeverin të dorhiqet. Pra, në revolucion i cili është parë në Serbi, kur rëzua Slobodan Miloševiqi, ose është parë në vendet tjera demokratike, ku është detyruar thjesht të dorhiqet kryeministri dhe qeveria, për shkak të masovitetit të protestuesve që të shprejnë pakënaqësinë kundër veprimeve të asaj qeverie. Unë dëshiroj të them se fatkeqësisht pas gjithë atyre keqpëdorimeve që u shfaqën. A mund të ndodhë kjo që thoni ju në Maqedoni, një revolucion i tillë i qytetarëve? Nuk e di a mund të ndodhë, mirë po deri tani e pam se brenda këtij viti nuk arriti të ndodhë një artikulim. Po, një artikulim aq i madh i pakënaqësisë së qytetarëve, që atë pakënaqësia që do të detyronte, pra do të shtynte qeverinë që dorhiqet dhe të lëjë institucionet që përgatisin vendet për vendin për zgjedhje. Pasi nëse një aktor politik e çojmë vendin zgjedhje, pra nuk do të kemi dalje nga kriza, pra do të kemi vetëm një amortizim të krizës, një kthim në situatën zero që kemi tani dhe një tentim për të haruar gjithë këtë që ndodhi. Po, është një fakt. Unë nuk e di në aspektin juridik, mirëpo këto gjithë këto rastet keq përdorimeve që u shfaqen, nuk besoj se do mund të mbyllen vetëm me një vendim të presidentit për falje. Pasi në këtë rast pra është cënuar apo devalvuar kredibiliteti i dy institucioneve së paku kryesore në Maqedoni. Pra, jo për Maqedoni, për gjithë shtetet demokratike, është gjykata kushtetuese e cila ka humbur çdo lloj kredibiliteti në opinion e që duhet qëtë ajo mbrojtësja e kushtetutës, dhe roja e kushtetutës, pra gardiani kushtetutës është edhe presidenti. Pra posti i presidentit pra ka humbur edhe logikën e ekzistimit pra si post i rëndësishëm shtetëror në Maqedoni. Mos flasim për parlamentin i cili është bërë një maqineri votimi, a në fakt parlamenti, nga parlamenti burojnë gjitha aktet, formojnë gjitha institucionet, pasi parlamenti është ai reflektimi i vullnetit të qytetarëve, të popullit që shprehet në votime. Po kemi një kaos të vetë sistemit i cili nuk besoj se do të mund të funksionojë edhe nëse mbahen zgjedhjet në Maqedoni. Dhe nëse mbahen të zonë zgjedhjet nesër, gjithë partitë të pajtojnë që zgjedhjet mbahen dhe të vazhdoj pra koalicioni VMRO-BDI ose ndonjë parti tjetër ose ndonjë koalicion tjetër, pas zgjidhjet e këtyre defekteve në sistem, Maqedonia nuk do të mund të funksionojë si shtet, ose do të ketë problem që do të kemi nesër do të ballafaqemi me revolucione mbase më të rrezikshme se sa këto që ndodhin sot, pra revolucioni i Laraman, se nuk do të pranojnë njerëzit të ballafaquhen me drejtësinë për raste më të vogla të shkeljes së ligjit në krahasim me atë që disa të tjerë janë falur. Pra është një kut i dyfisht i cili standardi dyfisht i cili e cënon dhe e rrezikon vetë sistemin dhe e bën jo funksional vetë sistemin. Dhe mendoj se zgjidhja e krizës nuk duhet shikuar me zgjidhje të shpejta dhe nuk duhet shikuar që do të përfundoj brenda natës. Zgjidhja duhet të jetë sistematike, pra duhet të filluar nga sistemi, dhe të vënë funksion sistemi, eliminuar defektet, mundet edhe reformat në gjykatën kushtetuese, reforma në gjyqësi, departament special, reforma në polici, pra do të jetë një proces shumë më i gjatë për zgjidhjen e kësaj krize. Pasi, bazë mendimit tim, kjo është një lloj kulminacioni i krizës, pra edhe më herët kemi pasur partizim të institucioneve, mirë po kjo është një kulminacioni cili tani më shpërtheu si një krizë, edhe më parë kemi pasur raste korruptive, mirë po tani më shpërthyen si skandale, gjë që pa qëtër se kërkon një epilog gjithësor, ku do të ndahet e drejta, pra do të ndahet e drejta si për qytetarin e thjesht, ashtu edhe për atë që
që pretendon të jetë ndonjë njeri i fuqishëm më qenë. Po. Zoti Maksuti, ju thatë se nevojitet dialog politik para se të ketë epilog juridik. Me gjitha to, opozita Macedonas të thotë se nuk dëshiron të ullet në tavolin pa u tërhequr vendimi për abolim, sepse kriminelët e kanë vendin në burg. Dhe tani si do dilet nga kjo situatë, si do ulen liderët të bisedojnë për të arritur një marveshje politike? Pikrisht proceset janë të ndërlidhura njëra me tjetërën, shekni, tash jemi në moment në një farë pauze, do themi, të veprimeve, të vërjes në tavolin të zgjidhjes e krizës politike në Maqedoni, edhe tash shikur si që janë drejtuar ka bashkia ndërkombëtare se po heshtë disi, nuk po reket të me problemin në Maqedoni, por jo, unë do të them, jo ashtu, pak më ndryshe, pse pak më ndryshe, për arsye se po të vre mirë veprimet të faktorit ndërkombëtar, ndërhyrje që ka bërë, do më thonë, difman që ka bërë faktorin në fakt, ndërkombëtar për Maqedonin, kanë qenë të matura dhe që kanë qenë veprime pikërisht momentin e duhur. Edhe problemi, do më thonë, i kryesor ishte që të kthehet parlamenti, të thres edhe njerë në bledhe, do më thonë, parlamenti në punë e vetë, për arsye që të blokoj, të ndali Maqedonin të mos shkuin në zgjedhjet e 5 qershorit. Dhe falë faktorin ndërkombëtar, tash më arrit kjo. Do më thonë, çështja kryesor ishte që të ndali Maqedonin të mos shkuin në 5 qershor, në zgjedhjet, për arsye se ende nuk ishte përgatitur që të mbajë zgjedhjet lira demokratike, që është poenta kryesore, sfida më e madhe e këtij vendi në demokraci, 25 vjeçare. E tash, me që Maqedonia dash faktorin ndërkombëtar e stopoj që Maqedonia mos shkoj se ende nuk është përgatitur, atëherë po duket sikur po paushon, po merr një frymë bashkësia ndërkombëtare për momentin se si të veprojë më tej me Maqedoninë, me rastin që ju është interesant se Maqedonia jo vetëm që paraqit një problem me historikun e saj për herë të parë që ndeshet me disa sfida se si të ofrojë zgjidhje institucionale politike këto të vendi, po tash ne për fat keq jemi bërë shembull dhe precedent, madje mund të shërbemi si model edhe në praktikën e vendeve tjera parlamentare që jemi shembull i vetëm në demokracinë parlamentare se çfarë kriza shtella mund të vinë një shtet edhe ku humba kuptimi kushtetutës i ligjit, ku në funksion të humbjes besimit institucione më të rëndësishme pra gjykatës kushtetuese, presidentit shtetit si faktor më unifikues i vendit, më garant i zbatimit kryesor, do të thonë faktori i zbatimit kushtetutës dhe të funksionimit demokratik të një vendi, a i ka dështu krecish në funksionin dhe rolin e ti kushtetus, atëherë të me thonë, edhe të është për moment presim nga bashkësia ndërkombëtare se si do të ndërhy më tej për të zhvilluar problemin. Profesor, si pas jush, bashkësia ndërkombëtare nuk ka ide, apo kanë qëndrime të ndara? Bashkësia ndërkombëtare ka ide, sot duke u nisur nga jo se edhe pse Maqedonia u shty, nuk ishte si pike takimit në këshillin e jashtëm të Evropës. Kishte porosi shumë të qarta që kemi humbur rrugën, që humb durimi edhe bashkësisë evropiane, me gjitha to, mund të ketë ndonjë akcion konkret përveç paralajmërimeve për sankcione, etjere. Po të analizojmë sot deklaratën e kryesuesit të këshillit të punëve të jashtëm të bashkimit evropian, të diplomatit holandez, i cili tha për momentin si do të zgjidhet procesi, si do të jetë procesi zgjidhjes së krizës politike. Me rëndësi tha janë dy gjëra. Krahas shpalljes së datës së zgjedhjeve ne do të çojmë plotësimin e kushteve që a përgatit vendi për të shkuar zgjedhje të lira demokratike ose jo. Do të thonë shihni kjo dhe si rezultat asaj tash do të thonë krahas zgjedhjeve do të varet do të thonë me plotësimin e kushteve të tjera. Do të thonë me kthimin e funksionimit të shtetit juridik, me kthimin e besimit të institucioneve më të rëndësishme të vendit, gjykatës kushtetuese, parlamentit, qeveria, gjukata tjera, dhe mbit gjitha, prokuroria speciale funksionimi, më efikas, ende më tek, që për fatke që vetë një pik që kam vetë, që funksionon, në marveshë, nga marveshë e përgjimës është prokuroria speciale, dhe pikërish dhe me thonë, kjo është plotësimi i kushteve më tek, do të mbaret se që do ndodhe në situatën politike në Maqedoni. Dhe unë më mendoj, dhe e kemi shprej dhe më herët këtë në dalje tonë në kështë publike, se Maqedonisë për momentin pa tjetër tashmë imponohet formimin qeverisë teknike apo qeveri ekspertëve, se vetë një garantë se cila vërte mund të bëjë shkullë që ndarje në shtetit nga partia, nga influenca e partijës politike, cila dhe qofta jo.
Ne nuk kemi nevoj sot për momentin ta hekim influencën politike të njërës partit dhe të lishojmë ndikimin e partis tjetër. Për momentin, Maqedonia ka krizë në funksionimin e saj si shtetë juridik. Kriza më e madhe, probleme më e madhe, kthimi i besimit tek institucionet shtetërore të vendit, tek gjykata ushtetëse, tek parlamenti, tek presidenti, tek gjykata qira të rregullta, tek prokuroria, kjo është problemi i madh. Dhe këtë, do më thonë, ta shkëpusim shtetin nga partia, influencën politike cila 25 vjetë është bënë këtë shtetë. Gjithkund është dhënë ligji dhe kushtetuta në mënyrën më të vrashtë. Gjithkund ka pas dërhyrje më të vrashtë politike, këtu nuk ka mund të bëhet asnjë punësim, edhe më shkallës më të ulët, një pozitë më e ulët në institucionet e shtetit pa ndërhyrjen e jashtë politike. Kanë qenë të zhveshura krejtësisht institucionit dhe ushtruesit e funksioneve publike më të larta të kështetit, krejtësisht nga prendikimit politik. Do të thonë, kjo është më e rëndësishme, të kthehet besimi institucionit, kthehet funksionimi i shtetit juridik, të funksionoj ligji dhe tani të shohim se kur do të shkojmë në zgjedhje. Dhe këtë teren më së miri, po mendojon, do të mund të përgatiste dhe të bënd të shkullqin pra edhe njerë të shtetit nga partia, nga politika, një qeveri teknike, një qeveri ekspertve, e cila do të ishte në koordinim të plot, tërësishme faktorin ndërkombëtar si ndihmës, i cili në mënyrë të vazhdueshme do të ishte prapat kësaj qeveria për të mbështetë në gjitha reformat dhe hapat që do të merrte ajo në stabilizimin e këtij vendi. Zoti Ibrahim, çfarë mendoni ju, çfarë qeveria i nevojitet vendit tani? Qeveri ekspertësh, sa ka kapacitet vendi për një qeveri ekspertësh? Ndështë do të ngloj jo serioze në këtë situatë të zynë dhe shumë serioze, po më duke se Maqedonia asë një punë nuk bëhet në mënyrë normale. Dhe thamë, para një viti, kishim një iniciativ nga opozita, dhe thamë, shpalje e telefonateve, bombat e shëqytëna, edhe të gjithë pristim se qeveria do japë dorëheqje. Çdo kund, sot kishte lajm me një vend Brazil, po, ministri e kam përgjuar dhe ai jep dorëheqje. Njëtën ditë. Do të thënë kjo do të ishte normale dhe sot do bisedoshim për çështje këtë tjera. Po kjo nuk ndodhi, edhe pse opozita u nis nga ajo se duhet të ketë zgjedhje që kjo qeveri të largohet. Dhe tani edhe në pozitë që opozita e quen sukses prolongimin e zgjedhjeve. Dërsa qeveria do në të ketë zgjedhje. Qeveria e cilët do të duhet të japë dorëheqje. Kuptohet, thonë është krejt të gjitha këto vlera normale, demokratike, janë të zhvendosura. Dhe prandaj, edhe analizat tona duhet të, kur bëjmë analizat, duhet të kemi parasysha e këto momente. Në thonë, nuk flasim për një situatë normale. Qeveri e zgjeruar apo qeveri ekspertësh. E kishim qeverinë e zgjeruar, de facto, me ministrët e LSDM-s. Po jo në plot kuptim të fjalës qeveri e zgjeruar. Po... Një qeveri teknike e cila bonte pregaditje në vendit për zgjedhje. E di, po ne e pamë se aty ndodhëshin shumë se në tjera dhe jo ajo që duheshte në fakt, sepse zgjedhje nuk u pregaditën, apo. Dhe ne e shqipshin qdo ditë në presë konferenca ministrat e njërës dhe tjetërës parti, ku jepshin, zbuloshin raste në këtë ministri, se që ka ndodhë para një viti, para 5 vitesh, dhe nuk pam shumë nga përgatitje për zgjedhje. Dhe me thani ishte vazhdimësi asaj lufte ndërpartijake në një teren tjetër, me thani në kontekstin e qeverisë. Edhe pse unë mendoj se pjesëmarrja e ministrave të opozitës në qeveri, mendoj se kishte efekt. Dhe ishte, është fatkeqësi që kjo përfundoj kështu si përfundoj, dhe tani qëfar... qeverie, nëse e kemi parasysh se qeverie e zgjeruar nuk qëndroj, do të ishe logikshme të themi se tani duhet një qeverie ekspertësh. Mirë po, nëse më pyetni realisht, a ka hapësir për këtë, unë nuk shoh tani për tani hapësir, parasysh se qeverie ekspertësh nënkupton për krahje të gjerë politike. Nuk mundet ekspertët Gjilali, Mersimi ose dikush tjetër, bohen ministra, nëse kemi protesta kundër tyre ose kemi pengesa stërkëmza të cilat i vendosin, që janë mësu të i vendosin njëri tjetër. Asti i prokurorisë speciale, votuan gjithë partijë politike. Ata e propozuan, e votuan edhe tani e shpallin si... Tani e blokojnë. E shpallin bile si faktor të krizës, që është absurd. Prandaj mendoj se edhe për një qeveri ekspertësh, nevojitet
vërtet një garancë se kjo qeveri do të ketë për kraj, po unë nuk besoj se kjo mund të ndodhë, dhe tani mbetet, realisht, si pas me, mbetet ose qeveria aktuale të shtyhet me presionin e publikut, shoqërisë civile para së gjitha që dhe opinionin përgjithësi që të përgatisë zgjedhje ashtu siç pritet dhe kuptohet opozita duhet ta barë se shoqëria civile nuk merr pjesë në zgjedhje, por merr pjesë partitë opozitare. Dhe tjetra do të ishte që të presim që kjo qeveri të vetë disohet dhe ta zgjidhë krizën vetë, që është absurd, sepse ne presim nga kjo qeveri, të cilën e pamë se çka ka punuar për 9-10 vitet e kalume, tani presim nga kjo qeveri që të përgatisë zgjedhje të përsosur, që mendoj se është utopi, dhe i vetmi shpresë mbetet faktori ndërkombëtar. Po edhe faktori ndërkombëtar mendoj se tani gjendet në hall, sepse pas se duhet ata jo vetëm të japin ide, po duhet edhe ta kryjnë punën që të cilën ata e propozojnë, sepse nuk kemi bartës të ose realizues të këtyre ideve të cilat vinë nga një eksperiencë demokratike. Ato kohë më parë paralajmëruan dhe sankcione ndaj politikanëve, megjithatë ajo punu hesht dhe sërish dje para mbajtjes së mbledhjes në Këshillin e Ministrave në Bruksel, ministri i jashtëm i Britanisë dhe i Holandës dhan sinjale se mund të ketë sankcione për politikanët, por sa në fakt mund të ketë aksion real? Apo do mbetemi vetëm në shkurt paralajmërime? Se sankcionet kanë efekt derisa janë kërcënim. Në momentin kur aplikohen atë, kur i del turpi, domethënë, kjo është puna e sankcioneve, dhe mendoj se ata përpiqen kështu me kërcënim të butë që t'i bindin këto qeveritarët tanë që të vendisohen, mirë po mendoj se këta janë aq dinake dhe kuptojnë se s'kanë çka i bëjnë, s'paku tani për tani, sepse situata është tepër e komplikuar dhe nuk besoj se sankcionet do të aplikohen aq shpejt, po kjo nuk mund të përjashtohet. Dhe nëse vazhdon ky trend, nuk jetë çudit që edhe ajo të ndodhë, dhe jo vetëm për politikanë, për ndoshtë edhe për tërë vendin, sepse mendoj se ata nuk kanë më shumë mjete në dispozicion se si të ndihmojnë zgjidhjen e problemit. Gjeral, qeveri ekspertës, qeveri e koalicionit të zgjeruar, apo qeveri aktuale? Mendoj se qeveri ekspertës nuk do të ishte një dështim njëjtë si nuk arrin të funksionoj prokuroria speciale në Maqedoni. Pra, Prokuroria Speciale u konstitua si një organ i cili do të ketë kredibilitet që të hetoj ato që u quajtun bomba e që shpërfaqen në raste të rënda korruptive. U kompozua nga njerës të cilat kanë kredibilitet dhe kanë aftësi që të bëjnë ato hetime dhe nuk janë në ndikim partijat. Ajo përbërje u votua unanimisht thuaj se nga gjitha partit politike, gjithë deputetet e përkran këtë përbërje. E po, kjo ishte vetëm pjesa politike, ndërko që në teren, në institucione, ku partit politike i kontrolojnë aqetha dhe profesorës, edhe në gjithësie, në instancat ndryshme të drejtsis, pra kanë dorë partit politike, pra aty bëhen ato blokadët e mëdha që e pamundësojnë punën e prokurorisë. Një do të ndodhte edhe me qeverinë e ekspertëve. Ne mund të zgjedhim ekspert të rangut botëror, ose ekspert me kredibilitet absolut. Mirë po, gjitha vendime që do t'i merrte ajo qeveri, do të operacionalizoheshin në përmjet institucioneve që faktikisht kontrolohen nga partitë politike. U mendoj se ajo që duhet bërë tash është formula e cila u zbatua në vitin 2001. Pra dhe atëherë kishim një mos besim të skajshëm ose të nivelit zero nda institucioneve, mirë po nga ana e shqiptarve etnik të Maqedonisë. Pra, në këtë rast kemi një konflikt në baza ideologike, atëherë kishtim një konflikt në baza etnike, dhe çdo institucion shihej me rezervë ose nuk shihej me besim nga ana e shqiptarve. Gjë që i suspendoi në atë rast edhe faktorin ndërkombëtar, mirë po edhe aktorët politikë, ato që vendosnin për krizën dhe për zgjidhjen e saj, i suspenduan institucionet, duke e ruajtur në rast
në rastin konkret vetëm postin e presidentit, i cili paraqitet si një lloj mediatori ose iniciatori i takimeve të liderëve. Pra i forumit i katër liderëve i zëvendësoi gjithë ato institucionet devalvuara në vitin 2001 që të marrë vendime nga më të ndryshme. Nga vendime që preknin edhe gjyqësinë, mbase vendime që preknin parlamentin, qeverinë, ndërkohë që gjithë ato vendime që i merrnin liderët, pra në ato takime dhe me ndërmjetësim të faktorit ndërkombëtar, zbatoheshim në përpikmëri nga qeveria si organ ekzekutiv dhe nga parlamenti, duke bërë që kriza të zgjidhet në farforme. A ne mendoj se në këtë rast duhet të zbatuar e njëjta formulë. Po sa janë gjasat reale në këtë moment që të qëndrojë akoma kjo qeveri politike e cila është aktualja dhe të kthehet sërish Gruevski kryeministër. Sa ka kredibilitet si? Unë mendoj se do të kemi në atë rast krizë të vazhdueshme. Pra nuk sa janë gjasat reale që të kthehet? Do të kemi, nuk besoj se Gruevski do të kthehet, pasi edhe në marrëveshjen e përgjithshme, e cila nuk është suspenduar deri më tani, thuhet se 100 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve do të ketë një qeveri teknike, apo nuk e di si është e formuluar. Po nuk besoj se do të kthehet që para 100 ditëve para zgjedhjeve të ai të jap dorëheqje. Nëse vendoset që zgjedhjet të jenë të rregullta, unë mendoj se ai në atë rast do të kthehen, pra zgjedhjet të jenë në vitin 2018, pra kur s'ka dhënë mandati kësaj qeverie, dhe mendoj se do të kthehet. Po unë prap jam i bindur se zgjidhja e krizës do të sjellë një aktivitet shtuar, sidomos nga shtatori. Nuk përjashtohen edhe protesta më masive, dhe nga shtatori mendoj se do të kemi një moment të ri në Maqedoni, kur do të kërkohet jo zgjidhje nëpërmjet qeverive teknike ose nëpërmjet formave të ndryshme siç i provuam më parë, mirë po do të kërkohet një zgjidhje cila do të nënkuptoj një marrëveshje kompromisi. Pra marrëveshje kompromisi që gjitha palat do të duhet të mos të japin diçka, mirë po të mos dalin fitues nga i proces. Dhe ajo që mendoj se është e nevojshme dhe është krijuar mbase si praktik në vende të tjera ku ka pasur kësaj lloj krizash, janë qeverit e unitetit kombëtar, apo qeverit e shpëtimit kombëtar, kështu me radhë, pasi Maqedonia është në një situatë të tillë që shumë shpejt mund të ndizet ai fitili i konfliktit. Është në një situatë ku në kufirin e Maqedonisë pra kemi refugjatë, që janë afër 10.000 që presin të kalojnë në për atë rrutën balkanike. Pra kemi disa momente që e bëjnë krizën më të rrezikshme se sa që duket në shikim të parë. Dhe mendoj se ajo qeveri e unitetit kombëtar do të punojë mbase 2 vite ose deri në fund të mandatit, deri në 2018-ën që vendin ta përgatisë për zgjedhjet, që pas atyre zgjedhjeve, që do të ishin korrekte demokratike, ai që do të fitonte zgjedhjet do të bënte dhe institucionet. Një qeveri të besueshme. Zoti Maksuti, sa në cilat kushte mund të flitet për një etablim të rregullimit juridik në vend? Tash merita edhe desha të lidhem edhe pak me këtë me bashkëbisedusit. Me qeverin, po, me formatin e qeverisë. Se është çështja shumë e diskutueshme se çfarë qeverie të zbatohen tash, a do shkojmë me qeveri të ekspertëve apo teknike apo unitetit kombëtar që impulsoj këtë temë. Kjo që është e diskutueshme, do në thonë duhet të ulen palët dhe të shohin cila do të ishte zgjidhja më e mirë. Ne të rritash kemi pas qeveri kalimtare politike, nuk kemi qafë pas të ekspertve. Edhe po të aprobojmë një qofim, se e kishëm këtë politike dhe ja të ndërkëm za të problemet njëra me qetër. Ma gjatë që e kishte një zgjidhje që nuk do le ishte mirë në praktikë, se ministri me dhe zavens ministri ku kishte drejta të blokuje kretësish punën e ministrave dhe kjo e që në dështimin e kësaj. Si pike e keqe, dhe teme, e regullimit të kësaj marveshje. Që pse dështuaj, të me thëmë pike ishte ministrin e blokon të në punë edhe të zavens ministri i ti, edhe kjo ishte e mangësia e kësaj marveshje, dhe teme që dështuaj. Por, qëfar do të shkujmë ne? A do të shkujmë ne e kishim politike, që
pa tjetër që duhet këtë mbështetje politike. Po ja që mbështetje ishte, në gjdo momentin e para të palët ishin në mënyrë obstruktive, destruktive vepronin për të dështu marveshja. Se qka do të duhet, në rrath të parë njërë problemi kyqët të presidentit të tëre kabullimin, kjo është hapi parë që pritit të bëjë, tani do të vise që është jetë hapjes diskutimit me qëar verzionit qeverisë reformatim do t'i bëjë. Edo me përse, sepse presidentit me ligjë ka 3 dita faqë që të rekja bulimi dhe kjo është një keqe e ligjit që presidentit i konsumohet koha a fati për të rekja bulimi dhe ajtë me deklarata që ka bërë sot nuk e ka asmendjen duke që ta bëjë një gjëtil, që që pritët një presion për sëri fuqishëm, sepse aje futi vendin krizë dhe përmë duket edhe një krizë ndër në thellë. Mund të ndodhë që të pikërish presidenti lun rolin e kunder tënë, me atë që duhet të bëjnë këtë shtetë, vend që të zhjidhi krizën pa aje po e futë më thellë vendin. Dhe pasi presidenti të tërheki abulimin, tani hape qështja e formimi qeverisë. Edhe mund për që ideja që më letjet një qeveri edhe unitetit komtarë pëse jo, por të jenë njërës eminent, ftyrat më të mirat që mund të ketë një garnitur politike, edhe që të thirim të bëjnë apel të qytetarët, tek institucionet vigjeve, që të konsolidohet vërtet demokracia, vërtet kthehet funksionimi si duhet i ligjit në këtë shtetë, dhe pse jo dhe të zgjidhen dhe çështje madhore, me që sa të është momenti edhe historik i këtij vendi, pse mos e zgjidhim kontestin që e kemi me decenje me Maqedoninë, e thashtrojmë në një qeveri me njerëz me dinjitet, me moral të lartë dhe me kredibilitet në popull që e kemi gjitha taboret, pse jo të mos shtruhet edhe zgjedhja e krizës me emri. Edhe letë përfundohet edhe letë me këtë do të hapet, do të deblokohet procesi i antarësimit të Maqedonisë në strukturat euroatlantike dhe Maqedonia të shpresojm do të kthehet ka një fillim i mbar, një zhvillim ekonomik, por dhe perspektiva tashmë tashojmë ka Evropa, ndonë jo të mendojmë tash se cilin drejtim do ecë Maqedonia, perëndim apo në linjë. Pra do të them, unë letë formohet një qeveri, presidenti të kthehet ta tërheqë abolimi, formohet një qeveri me figura vërtet të fuqishme, si në kuptimin kombëtar, por dhe profesionist. Kurse ka fat vetëm 30 ditë dhe është abolimi pjesërisëm. Të të bëjmë një qeveri kredibile që të kemi besim të ajo qeveri dhe vërtet bëjë apel të institucionet që të zbatojnë marveshën cilin dhe të merët marveshë politike e re që të merët për ta vërtet të zidhe njëre për gjithmonë krizën politikë. Problemi nuk është ma juridik, me rritaktu se eshtruat pyqen për në kuptimin juridik, kjo është është kretësish në duarte në aspektin politikë, sepse ma drejtësia këtu ka marë fund, mati dhe tash është këthe politika si dhe vendasë. Fundët edhe politika e si e drejtësina, politika e si e ligjin, po politika e ndërshon dhe kushtetuta. Se ka vëmën politikë të gjende në format ndryshme juridike që edhe do të basit do të kishen. Kushtetuta në vitë gjithë është akt juridik, politikë tani është akt juridik. Pse politikë, po kushtetuta është një marveshje me disë forcave politike si do të regullojmë shtetin. Po të mirën veshtë forcat politike, ndryshuen edhe kushtetutën gjdo pikë të saj. Prandaj, problemi mbetet një politikë dhe bëj apel të forcat politike për invedicim politikë, jo të luajnë rol dekonstruktiv, dhe me të anëllor, obstruktiv, si për fatë ke që kanë lujtë, kanë shvizu tërheqen ose heshqen pak faktorin do në ta në gjdo sekund, gjdo moment dhe kanë bëhë hapa në kundrështim me zbatimin e marveshës përgjinës dhe stabilizimit të vendit pra krizës politike në këtë vend. Kjo dhe tishtet, dhe me thonë, të formohet një qeveri me njërës kredibil, fuqishëm dhe profesionist, por dhe komtarisht me dignitet, me moral, dhe vetëm një qeveri e fort mund vërtet të stabilizoj vendin dhe të pamëndyshën të gëzoj pështeqen politike. Edhe unë po them, letë të shtrojt të avullinë dhe zgjidhja e emrit me Greqinë. Se kjo në rrimë problemin bikok që një bidë dhe dekada dhe me këtë do të hapen perspektiva të këtive. Kjo të ngëllon bukur, po sa e një optimist do t'i Ibrahimi o që mund të ndodhe një gjë e tilë që të shkon gjithë mbarë procesi dhe të përfundojmë me hala që i kemi. Po, mund më përqenë këto projekcione do t'ishte shumë bukur kështu të mund të realizohet. Kjo dhe në thamë, mirë po realisht nuk jam shumë optimist se mund të ndodhë diçka e tillë, për arsye se pam deri tani se nuk ekziston gatishmëri për bashkëpunim. Edhe për qoftë edhe për problemet të ekzistencës së shtetit. Gjithë vinë i thonë më se jeni para kolapsit, do të thonë
Po çka, ky është fajtori, jo, unë, kështu dhe me thanë është një sjellje jo serioze, dhe kjo qeveria unitetit do të ishte sigurisht një zgjidhje shumë e mirë, mirë po në këtë rast nuk shoh se si do të mundet këto dy parti të cilat e akuzojnë njëra tjetrën për sjellje shumë serioze të shpallin unitet. Dhe sa këtu është problemi, të thonë se ja një bashkarisë do të zgjidhin krizën, duke pas parasysh se nuk mund të respektojnë marrëveshjen që e kanë nënshkru në prezencën e faktorit ndërkombëtar. Prandaj nuk jam shumë optimist, edhe pse edhe çështja e emrit po, edhe opozita ta paradis pse sa ka një disa javësh deklaruan se nuk na bjen ndërmend që ta ndryshojmë emrin, edhe pse disa herë më herët thonin se kjo duhet të zgjidhet, po tani nuk shoh se janë të gatshëm. Ka ndonjë vullnet. Do me thanë është ajo që në gutë të përstritë që e thash, po është taktizim, do me thanë, edhe mendoj se të dy bloqet Macedonase përpiqen të kryen pozicione të i cili do të sjellë në pushtet njërën se tjetërën palë, në pushtet absolut me partner, po jo me këto dy parti kryesore. Dhe mendoj se tani për tani janë hasmëria ndër një tyre, kam rrit një nivel mjaftë lartë. Kjo ka qenë edhe të Partisë Shqiptare para disa vitesh, edhe pse tani duket se zbut, ka periudha të këtilla, dhe kuptohet se këtu kemi edhe dimensionin moral, dhe me thonë kjo që të gjithë ne e dëgjunë për telefonat, se qka bojnë ata, qka mendojnë për tjere, qka mendojnë për Shqiptare, qka mendojnë për komunitetit tjera, si janë ndaj bizneseve, si kanë fshih krimet, bile dhe vrasjet, dhe tani të presish nga këta njerës që të zgjidhin krizën të cilën ata e kanë shkaktu, të cilën të përpiqen të ta anashkalojnë ose ta mbulojnë me pluhur të tyre debateve të pafundme, dhe përsëri mendoj se kjo zgjatja e zgjidhjes së problemit është në favor pikrisht të atyre, dhe mendoj se ata do të përpiqen të vazhdojnë këtë tempo, këtë zhvillim të ngjarjeve me ndërmjetësues, me mbledhje, me shpallje zgjedhjeve, anulim të zgjedhjeve, ndoshta në shtator do të ketë përsëri diçka të ngjashme, nuk e preshtë. Vlerja në kohë në politikë është shumë e njoftur. Ndoshta do të përgjigjet edhe një koalicion i gjerë, do të përgjigjet për të fituar kohë, sepse nëse është koalicion i gjerë, atëherë të gjithë janë të bllokuar, të gjithë njëri tjetrin e kontrollojnë. Zgjidhja ideale do të ishte të kishte pas zgjedhje, ashtu si duhet të ketë, dhe të kishim një qeveri e cila do të pastronte atë që është mbulu për këto vite, mirë po u pasë që forcat nuk janë në favor të zgjidhjes reale, dhe tani mbetet të gjemi zgjidhje intelektuale, të thonë me marveshje, me ndërmjetësues, me këshilla, ku diçka, po kam dryshe se kjo situatë do zgjas edhe një kohë. Sa është kjo nuk e di, ndoshta deri 2018, kur janë zgjidhjet e rregullta, ose mund të ndodhe edhe në shtator-tetor të kemi zgjidhje. Po kjo do të mvaret nga shumë sene dhe mendoj se kjo periudhë këto disa muaj që pasojnë do të jenë shumë të rëndësishëm dhe do të përcjellim ne atë kemi atë. Do doja vetëm një nëmpytje për rolin e Partisë Shqiptare në pushtet Bashkimit Demokratik për Integrim, e cila sa ka qenë konstruktive në këtë periudhë dhe sa e kaluajt rolin e duhur, sepse në opinion ka zëra se mbron Gruevskin, mirë po e mbuluar në mpetkun e ndërkombëtarve. Ajo gjithmonë, derim tani të paktën ka vepruar ashtu si që kanë thënë ndërkombëtarët, me gjitha to, ndërkombëtarët nuk është që kërkojnë avolim të pjesërishëm, kërkojnë tërheqje të plot të vendimit. Po vlenë edhe për gjelarën e njëta. Po, këtë se pyetja është për gjithë interesante, edhe unë dëshat të dëgjë tjerët, mendoj se BDI-ja, nëse shofim kështu pa emocione, pa analiza vertikale, ka luajtur një rol konstruktiv dhe është qartë për të gjithë se kjo ka qenë rol të cilin e ka prit faktorin ndërkombëtar. Në thonë, BDI-ja është tregu lojale ndaj faktorin ndërkombëtar. Nëse shofim rolin e BDI-s në qeveri në një periudhë pak më të gjerë,
do shofim se ka qenë shumë inferiore në pozicionet e saja, për arsye të ndryshme, ne ende nuk i dim arsyet e sakta, edhe pse mund të supozojmë, po në përgjithësi, mendoj se është dëpsu pozicioni saj si rezultat i kësaj krize, pa vendosmërie saj që të përcaktohet në momente të duhura, kur është dashur të thuhet po ose jo, të thuhet bardhë ose zi, keq ose mirë. Dhe thonë, këtu ka qenë testi të cilin kjo parti nuk e ka kalu me notë të pritshme nga votusit e saj, po edhe nga opinionet shqiptarë në përgjithësi, edhe ata që nuk e votojnë, sigurisht se presin, sepse ajo e ka pushtetin në dorë. Po me gjithatë mendoj se ajo në sytë e botës ka ndoshta e ka marrë një notë kaluse të themi si faktor konstruktiv dhe kjo është evidente, po me gjithatë mendoj se shqiptarë në përgjithësi nuk janë të kënaqur nga në përgjithësi nga roli saj në qeveri, nuk flasë në emër të shqiptare, po ajo që mund të shofon në opinion, mendoj se ka pak nësi me atë se që ka mund të bëjë dhe që ka bëjë. Ka mund të bëjë më shumë? Po, kjo është bindje e qytetarëve, atë që unë mund të shofë, edhe ajo që mund të analizojmë, se ka mund të bëjë në moment të caktuar, ndoshta edhe kriza do të ishte më e zgjidhshme, ose më shpejt do të zgjidhej, nëse edhe jo partitë do të ndërmjerte, ndoshta në iniciativë, po, me gjithatë, unë e prapë e kam rezervë se ata nga anësh ne kemi më kollaj të bohemi kështu të menqër dhe të japim dhe me thamë verdikte, pa da që e në brenda e dinë më minë se shka ndovë, se kanë informatë të tjere, që ndoshta ne nuk i kemi, edhe pse nuk do të duesh të tishtë ashtu, se përse për një do t'i ke gjitha informatët, po është fakt se njëzës që janë në qiveri kanë informatët, cilët ndoshta nuk i ka opinioni gjerë. Dhe mbetet historista të e vlerësoj. Qelar, qëfar me ndonë ju, sa ka qenë konstruktiv roli i BDI-së dherin këto momente? Në mëndë se roli i BDI-së ka qenë kyqë. Sa ka aftësi për t'i ullë liderët politikë për një rifilim të dialogut politikë? Në mëndë se ka qenë kyqë dhe është kyqë roli i BDI-së gjatë kësaj krize. Ka mund të qëtë edhe gjatë qeverisjes, mirë po për arsye që ne mund t'i supozojmë ka qenë në pozicion të për inferior. Nëse mjetë nga filimi i shpallosjes sa atyre bombave që i quajti opozita, BDI-a ka qenë ajo, të themi, paterica kryesore vëmërosa, ajo që e mbante vëmëron në pushtet, ajo që e mbante vëmëron që mos dërzohet. Dhe sërisht BDI-a mbetet e til, përderi sa BDI-a është në një qeverit përbashkët me vëmërot dhe përmerin. Po qëfar duhet bën ajo pra? Duhet del nga qeveria? Jo, nuk temë se duhet dhe më bëhoni jam duke e parat të problemi nga perspektiva ose analizat të cilat mund t'i bëjmë në këtë rast, është se BDI ka një rol të kyqë, u pa edhe me zgjedhjet, se nëse BDI-a nuk merë pjesë në atë zgjedhje, do t'ishtin të paralgjikshme, apo ishin të pamunshme që vetëm vëmëro me partneret e saj që i ka brenda koalicionit parazgjedhor të shkojnë atë zgjedhje. Në gjithdo vendim qëtër, pra pa pjesmarjen e BDI-s, vëmëroja dhe të ishte e pafuqishme që të qëndroj kështu si që qëndron tani. Edhe nga fillimi i krizës, në base do të kishim një situatë krizisht qëtër, nëse lideri BDI-s, Ali Ahmeti, do të kishte një loj marveshje, themi me liderin e opozitës Zoran Zaev, që bashkarisht të reformojnë në një sistem në Maqoni, që ta bëjnë sistemi funksional, që ta bëjnë sistemi drejt për gjithë. Mirë po ajo që e dim ne, se është që në fillim kishte disa lëvizje, kishte kontakte dhe kishte takime midis dy liderve, pra edhe Zotit Ahmeti dhe Zotit Zaev, në këtë drejtim. Mirë po, qka u morën vesh, pse nuk u morën vesh në fillim, ajo është mbetet që është tje hapër, që ne vetëm mund të spekulojmë këtë rast. Gjëtë kulminimit të krizës, pra në kulminacionin e krizës, është fakt se BDI ishte determinuse në prolongimin edhe të zgjedhjeve të 24 prillit, pra edhe të zgjedhjeve të 5 qershorit. Ajo që unë momentarisht e shoh, pra BDI është duke luajtur
është një pozicion të keq edhe pse është në pozicion fuqishëm. Pra nëse ke pozicion vendimtar, gjitha presionet në momente vendimtare bëhen në drejtim të këtij faktori. Pra BDJ-ja është e detyruar të luajë midis interesit të vëmëros, interesit të LSDM-s, interesit të faktorit ndërkombëtar dhe interesit partiak të vetë subjektit ose të grupit të cilët janë leadership në Bashkimin Demokratik për Integrim. Pra në këtë kompleks interesesh, pra BDJ-ja duket se është duke ecur si në atë tehun e shpatës dhe pret që të dalë në fund pa mos u dëmtuar ose plagosur shumë. Andaj mendoj se BDI nuk është 100% në pozicion që të bëj politik autonome, mbase është shkaku i përgjimeve, mbase janë rrethana të tjera që ne si opinion nuk i dimë, mirë po është fakt se një fuqi e këtill politike, një parti që ka 20 deputet në një situatë kur dy forcat kushtimisht në Maqedonasë janë të ndarë në dy tabore, pra BDI-ja ka rol vendimtar. Si do të veprojmë të qeun, pra pres që në raste vendimtare BDI-ja sërish të jetë në vijë me faktorin ndërkombëtar, pasi ai faktor ndërkombëtar ka një kredibilitet të madh të shqiptarët, të cilët në rast se BDI do të kthente shpinën këti faktori, pra do të ishte një vetvrasje politike pikërisht në kampin politik shqiptar, pra nuk do të ishte një devijim nga ajo që quhet orientim strategjik i shqiptarët maqionisë. Zoti Maksuti, çfarë mendoni ju? Po, unë mendoj ky problem, ky kontest, të duhet ishte më natyror, po të ndoste midis palës Maqedone dhe palës Shqiptare. Pse, për arsye të zgjidhjes problemeve politike, juridike, drejtave të shqiptarëve e ende të pazgjidhura deri në fundën në Maqedoni. Këtu do ta shih një kontest apo një krizë politike në këtë kuptim, po kjo nuk ndodhi. Aq më tepër kur marrveshja e Ohrit ka para pasë mos implementim e kam fjalën për marrveshjen e Ohrit tash. Meriton se për mos respektim të plotë të marrveshjes së Ohrit garant ka qenë implementimit saj bashkësia ndërkombëtare për SHBA dhe Bashkimi Evropian. Asnjëherë partia politike në pushtet, asnjë nuk e ka thirrë faktorin ndërkombëtar se nuk implementohet si duhet, siç është e nënshkruar vetë marrëveshja e Ohrit. Do të thonë ka qenë një faktor e cila asnjëherë nuk e ka shtruar për problem, për zgjidhjet për avancim të drejtat shqiptarëve, kur ne dhjetë atë shumë mirë se prej vitin 2006 e këndej, pozita e shqiptarve në kuptimin juridik, por dhe politik, ka qenë gjithë një më shumë duke u degratuar, duke u rimar, ato drejtat se cilat dherin 2006 u arritën të fitohen në këtë vend, prej 2006 e këndej kemi një proces, kemi një kohët e cilat po rimeren. Pra, në një kuptim, këto që cilat arritën të bindë të drejtat për shqiptarët në një shkallë caktuar, me vetë dorën e tyre arritën që ti rimarin edhe njerë ti. Dhe kjo ishte problemi edhe në marveshën e përzinës, prej momentit kërë në shkruar, për fatë keqë shqiptarët pra edhe dyja partit politike, në një vih, nuk mund t'i dalojmë as pak, as për dinjë dhe as për dëshën, nuk kanë qenë faktor, as pak, inexistent, mund të me, kanë qenë faktor inexistent në zidhen e këti kontest janë të cilin gjende. Më momentit pika, tash momentet e fundit, dhe më thonë, bashkimi dhe më bëni këthest, BDI-ja bëni këthest, momentin kur ndërkombëtarët më, si rezultat dhe temi real dhe temi, sinqert të temi se me presionin e ndërkombëtarëve, këtheu dhe më thonë vendimit, por në momentin kur faktorin ndërkombëtarë lëshon presionin, dhe palet, dhe në rastin konkret, ato më njerë fillojnë me taktikat e tyre politike, shumë në momentin kur i lejon faktorin ndërkombëtarë një vendim të marrin vetë këto, si pas mënyrës vullnetit të tyre, ato i marrin kretësisht të gëonisën nga interesi tyre politikë. Po vetë këto janë të cilët kanë shkatruar marrëveshjen, pse do themi? Po vetë këto subjekte, kjo majorancë politike, kam fjalën gjithmonë për majorancën politike, kjo majorancë politike votoj shkarkimin e këtyre ministrave. Kjo majorancë politike më herët anulon të vendimet e ministrave të opozitës. Po si mund të funksionuje kjo qeveri
si pas marveshës së përgjinës, kur kjo vetë kjo qeveri anullon vendimet e antarve të saj qeverisë. Dhe me thamë shumë nëse pengesët kanë qenë vetë dhe në këtë funksion, unë do të thëmë në këtë roli BDI-s, ka qenë roli dyfisht në një kuptim. Në një kuptim po do të apranojmë faktin se, po kooperon me faktorin ndërkombëtar, dhe kjo është për të çmuar, pa tjetër, por është kjo momenti fundit që nuk mund të iki kësaj, por në anën tjetër tregon fytyrën e vetë jo konstruktive në funksion të zgjidhjes së problemit, sepse në momentin e parë përsëri vazhdon loja e vjetër politike në mënyrën e qeverisjes, vendosjes së këtyre organeve në parlament, rastin e kam fjalë, edhe me ligjin për abolim që bëhet. Nuk u sot një ligj krejtësisht siç duhet për ta zgjidhur krizën politike, po një zgjidhje gjysmake dhe jo e pritshme dhe jo e dëshirueshme që të të. Atëherë për fund, pra, inkuadrimi i partive politike me seriozitet të kyçen në zgjidhjen e krizës politike dhe këtu faktori ndërkombëtar është faktor kryesor për ta zgjidhur krizën apo duhet megjithatë të partitë politike? Unë merr këtu si njerëz pavarur. Duhet ta merr timonin kryesor për zgjidhjen e krizës politike në vend. Duhet bëjmë apel në opinion dhe mbi gjitha tek partitë politike për një vetëdijsim të plotë të tyre që kretë ato të fokusohen në funksion të zgjidhjes krizës, të lohen anësh interesat partijake, sepse shteti dhe qytetarët janë mbi interesat e partive politike, me që jemi në krizë thellë, kjo do të zgjidhet ky vend. Prandaj ato duhet të vetëdijsohen tërësisht partitë politike, pozitë opozitë, dhe të jenë të gjithë në funksion të daljes nga kriza të këtij vendi. Dhe vazhdimisht po besoj se faktori ndërkombëtar nuk do të na lojë anësh, se po të tërhiqet vëmendja dhe interesimi, ndikimi i faktorit ndërkombëtar këtu, se askush nuk mund ta paramendojë se çfarë ardhmërie dhe situate mund nesër të ndodhen në këtë vend. Prandaj një herë për gjithmonë duhet të kthehen partitë politike, të ulën tryezën e bisedimeve dhe aty ku ka mbet procesi i marrëveshjes përgjinës, dhe unë po them një marrëveshje e re të dalim, por pika më e rëndësishme për fat të mirë e marrëveshjes së përgjinës vazhdon edhe më të qe, të forcohet pra prokuroria speciale, të formohet edhe një gjykatë speciale e cila do të ishte hapi më vendimtar për çu drejtësinë deri në fund, dhe pa më dyshe një kompromis i marrëveshje e re për një qeveri të mundshme të përbashkët nga gjithë palët dhe vërtet një herë për gjithmonë të kthehet Maqedonia në rrugën e zgjidhjes të drejtë dhe të plotë të saj sa më shpejt. Zoti Mehmeti, çfarë mendoni ju, kush do ta ketë timonin kryesor për zgjidhjen e krizës? Pra kush do t'i ulë partitë politike, qoftë edhe për një marrëveshje të re që nënkupton zgjidhje të krizës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Gjermania? Mendoj se fjalën kryesore duhet dhe do ta ketë në këtë rast shoqëria civile, duke i përfshirë opinionin publik, mediat, edhe juve dhe të gjithë ne që marrim pjesë në këtë, po sidomos në rast të parë shoqëria civile, ata të cilët bëjnë presion me shprehjen e vullnetit të tyre dhe me shprehjen e mendimit të tyre nëpërmjet këtyre protestave, sepse kjo është mënyra më plastike të mund të shifet vullneti i qytetarëve. Për arsye se elitat politike, sidomos kjo elitë që është në pushtet, e dëshmoj se nuk e ka ndërmend të largohet nëse nuk ka një presion serios. Dhe presioni ndërkombëtar është shumë i rëndësishëm dhe ai sigurisht se do të vazhdojë dhe ai e ka atë funksionin e vet, mirë po mendoj se duhet të ketë edhe një zhvillim të brendshëm. Dhe unë shoh këtu një potencial i cili është në zhvillim i sipër, mendoj se edhe mediat kanë filluar të këndelen dhe do të ketë, unë shoh se ky proces është në zhvillim dhe jo në ulje. Kështu që mund të pritet një presion pak më i madh dhe atëherë edhe ndërmjetësimi ose presioni ndërkombëtar do të ketë efekt, sepse nëse është vetëm presioni ndërkombëtar nuk mund të ketë efektin të cilën e presim. Dhe nga kjo mendoj se do të mbaret edhe epilogi i kësaj drame. Kyçe e shoqërisë civile, thot zoti Mehmeti, megjithatë kush e ka timonin kryesor për zgjidhjen e krizës? Presioni i shoqërisë civile, bashkësia ndërkombëtare apo vetëdijsimi i partive politike? Mendoj se në këtë krizë ku secila parti treguhet egoiste sa i përket interesave të ngushta partijake, pra mendon vetëm për atë se cili vendim do të sjell vota ose fitore në zgjedhje, shoqëria civile duket si një shpresë se
problemet reale të qytetarëve, problemet reale edhe në si në aspektin pra si në rafshin individual po ashtu edhe në atë kolektiv, pra do të mund të vihen në një platformë të besueshme, racionale për të zgjidhur, për shkak se në këtë ndasi të madhe, të themi ideologjike, politike, do të duhet të luaj një rol tepër të rëndësishëm në vetëdijen e njerëzve të popullatës se përveç partive politike ka një interes që është bipartiak, e a interes është interesi i gjithë qytetarëve, pra ne nuk mund të rrim anësh derisa partit politike pra djegin atë që quhet një shtet i përbashkët. Ne nuk mund të rrim anësh si qytetar derisa partit politike zbrazin arkën shtetërore e cila mbushet nga paratë e gjithë qytetarëve të Maqedonisë. Pra ne nuk mund të rrim anësh derisa politikanët të kryenë që tentojnë që të zvarrisin krizën për shkak të intereseve të tyre të ngushta partijake apo personale. Dhe mendoj se shoqëria civile do të jetë një katalizator i zgjidhjes së krizës. Pa do të jetë ai katalizatori i cili do të jap argumente shtesë faktorit ndërkombëtar që të vijë me një presion dhe diplomaci më agresive në Maqedoni që definitivisht këto lider kryeneq, si atë mendoj se është përshtypje ime personale, se nuk mbajnë llogari për interesin publik, interesin e gjithëve, por mbajnë llogari për interesat thjesht personale, do të detyrohen që të pranojnë zgjidhje, si atë mbase do të kushtojnë disave edhe karierë, do të kushtojnë edhe më shumë se sa kam përmenduar, mi po, ajo që është kryesore do të fitojnë gjithë qytetarët e Maqedonisë, ata që do të hapen një perspektivë e integrimit të vendit në Bashkimin Evropian dhe në NATO dhe në një zhvillim të hapet perspektiva për një zhvillim ekonomik nga i cili do të kemë benefit gjithë qytetarët. Në këtë krizë, pra, benefiti kryesor është vetëm i partive politike, që të kalkulojnë me interesat ngushta, kalkulojnë me ata që quhet interes publik i qytetarëve, kalkulojnë me vetë ardhmërinë e shtetit, ndërkohë që duket edhe roli i faktorit ndërkombëtar duket më racional në këtë rast, nëse i marrim deklaratat e atyre diplomatëve të huaj, shohim se ato janë më shumë të shqetësuar për vendin, për mundësinë e skalimit të krizës sesa vetë partitë politike. Andaj mendoj se raporti i PRIBE-s është një skanim shumë reali problemeve të Maqedonisë, pa i kemi gjithë aty, që nga gjyqësia, reformimi i shërbimit inteligjent Maqedonisë, reformimi i organeve të pavarura, të cilat janë të rëndësishme për funksionimin e sistemit, reformimin e gjyqësisë e kështu me radhë, pa kemi një skanim nga i cili buroi marrëveshja e përzgjedhjes, dhe mendoj se mund të buroj edhe një marrëveshje më avancuar se ajo e përzgjedhjes, mirë po ai dokument besoj se do të ngjelet dhe duhet të ngjelet të bazik për të zgjidhur krizën në Maqedoni, sepse në të kundërtën nuk besoj se një Maqedoni ku një shtet i cili ka falur gjitha rastet korruptive, gjitha rastet kriminale, një vend ku politikanët nuk japin llogari për punën e tyre, nuk përgjigjen para gjykatave, do të mund të shkojë në drejtim të integrimeve në Bashkimin Evropian, aty ku është synimi i gjithë neve, në integrimin në NATO, por do të jetë një vend i izoluar, gjë që do të prodhojë kriza të lloj-llojshme, dhe kjo nuk është në interes të askujt. Andaj, nga shtatori dhe unë pres që punët të lëvizin më intenzivisht në drejtim të zgjidhjes së krizës. Po, unë ju falenderoj këtu për pjesëmarrjen tuaj në këtë debat, minuta tona për këtë debat pra përfunduan. Të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët deri në debatet e ardhshme. Mirëmbrëmje.